Bashkimi me Federatën Shqiptare të Bilardos, jemi në pjesën e dytë. Më the, sa kampion, sa kam medaljetar ta kështë sjell? Shqipërisi kanë ikur në këto 30 vite 37 medaljetar ta. I kanë ikur? 91 i kanë ikur? I kanë ikur. Po trej ka vetëm Pirodhima? Jo, s'ka vetëm tre, Pirodhima ka tra 20, po ka kamenate botërore çdo vit, kamenate europiane, ka tre tarta dhe një argjendë. Argjendë olimpike, jo argjendë, një bronzi olimpike. Po, 37 medalje të arta i kanë. 37 medalje të arta në gjitha kamenate. Shqiptarë që konkurojnë për ekipet tjera. Shqiptarë dhe i fundit ishen 2012 në Elis Guri, po. Që në 2008 në lojrat olimpike unë kam qenë shef delegacioni dhe i kam thënë kryeministrin Sali Berishën atko, mbani këtë djalin, se ky do dali kampion botës. Unë vi nga mundja. Pastaj doli kampion botës për këtë ekip. Dhe ai vajti bëri për Bullgarinë. Mbas 2 vjetësh doli kampion botës. Po, ne vetë sa medaljetar ta kemi? Sa kemi ne? Po, ne vetëm tonat. Këtë vit? Po. Kemi për shembull, morëm 2 medaljetar tani lojrat olimpike europiane për herë të parë. Po. Luiza Gega dhe Alvin Karaci në karate. Po. Si janë marrë na herë lojrat olimpike europiane, është hera e parë. Kemi medalje të Briken Calias në kamenatin botëror kampion bote. Po. Kemi e Klendin 4 herë kampion bote. Kemi... Ti merë medalje apo s'merë? Marëm dhe në medalje. U ku e kje se solle me vete medalje? Kemi... Da i kësha dit, da i kësha dit. Kemi mundë si në ekipit Tiranës Abakarovin që dolin mes Beogradit kampion bote. Kemi pastaj kampiona Europe. Disa kampiona Europe në disa sporte. Ka qenë medalja pare artë që kemi marrë në Fidel, mbas 90-s. Medalja pare artë? Para 90-s o mbrapa? Jo, mbas, mbas. Mbas 90-s. Para kemi pas Elizabeta Karabollin. Jo, jo, ka qenë i Merë Pampuri. I pari. 72-shin. I Merë Pampuri ka dalë kampion në stilin e forcës. Sepse kur bëshin lojrat olimpike në vitin 72 bëshin. Dhe kampionat... Shimos pa gjem paga të foton edhe një loj omazhi për Omer Pampurin. Edhe kampionat Omer Pampuri botëror... ishte një personaj i jashtë zakon, shumë në kam një orë, kam bërë dhe një shkrim për të në kohën që a i s'kishte ma zgjë, diku nga vidi 93-94, kishte dalë kampion olimpik në Mosgaboj në 72-shin mëni. 72-shin ka dalë kampion në stilin e forcës. E forcës, në olimpiadën e mëniut, më pas u detyrua të punonte roje nate që të mund të siguronte. Roftë Gudar Beqira që e futi roje jetën e tij. Shif se në Google ka shumë mundësi që të ketë një foto të Omer Pampurit në momentin që ngre. E kemi ne video në YouTube. Në YouTube, po, është. Ja kemi marrë Komitetit Olimpik Botëror dhe na i ka sjell video në ngjyra, biles duhet ta gjejmë këtu në YouTube dhe ta... Dhe interesante shumë ai... Dhe ne kemi arritur i kemi bërë varimin, unë me të malo dhe disa shokës kishte para një kampion olimpik për të bërë varimin e ti. Fakt, historia dhe ishte një... i arë zakonshëm. Mos nga boj, unë kërë kam njërë punon të akoma në cirkun e Tiranës, aty ka qenë, gjithë jetë. Ose aty, kam një shkrim, për të ishte fantastik kur rëfen dhe nuk ishte as një loj mlefi, as një loj po e quaj pak në aqësie. Ja, ku është? Kjo është foto me ngjyra. E, Merë Pampuri, pra Albanian Champion, në 1972, 127.5, Shqipëria. Ja, ku e ke, në qofë se do t'ja qoshë regjis, po? Ja, ku e ke, po t'a dërgoj ty, dhe ta qosh. Ja, ja, është kjo. Ja, doli, kjo është, kjo është, kjo është, po. I Merë Pampuri në... O sa në gjëndjet mire pas kini marë. Në stilin e forcës. Është video original e Komitetit Olimpik nga lojrat olimpike të mëniut 72. Shumë pasër. Pra, nga ky vit... Merë Pampuri është medalja jonë e pare artë. Nga ky vit... Pastaj kemi Elisabeta Karabollin në qitje. Nga ky vit... Po? Pra, ky është kampioni përjetëshëm, sepse në vitin 72, stili i forcës dëmton të shtyllën kurizore, sepse vinte në gjokës dhe duhet të angrije kështu. Dhe u hoqë. Dhe ky ka ngelur në librat e përshkritje si kampion dhe rekordmeni përjetëshëm. Do më thënë një njeri që vdiq i shkreti dhe nuk ishte para për të varosur. U bëm në një grupë. Ja, ma nuk është agjo. Su në kam komëshi, ke gjimnazi partizane. Nuk është agjo, nuk është. Se i ka dhe vlezit, i ka ja nuk është. Mirë, mirë, s'ka rëndësi, po ishte njeri që po jo se ishte mi pension minimal, fare, dhe ka një mu. Për shemë me të male, e ka një mu shumë. Po mirë, parë që flasim për pension. Pension 100 mil. Unë e dua nga publiku një duar trokitje për të, dhe më thënë 10 pas, po kampion medalja e pare artë e Shqipërisë
Edhe një person shumë interesant. Ishte një edhe tiran si vërtet edhe në mënyrën se shumë bukur edhe futet edhe në emision. Unë desha të thoja diçka. Lidhje me Imer Pampurin dhe Bilardo në atë kohë që ishte ndaluar. Më thotë Luan Kliqi. Po? Veshim të olinën 2000 e kështë, që ishte nona, thë, një copë. Edhe e improvizohet si Bilardo. Veshim e veprat e Enverogjës, unë lakë se ishin si sponë, kështu, e lushim karambol me vlajnë, me skipterin. Ka që Bilardo Luan Kliqi. Atere, do da... Ku ishim ne në Bilardo, ku jemi sot. Se s'përmenëm, e diqka, aja vle, Ken Kaci ka bo një mërgulli, ka Bilardo 12.000 dolar në... Mes Tiranës. Një Bilardo... Kësallë Bilardo e? Predator. Po 7 muaj që është hapë. 7 muaj që ka? Po një mërgulli... Shka njerës e frekuentojnë? Po është biznes, Bilardo, po është në kushtet që luhet në kampionatin botëror, është Bilardo... A, është e standardit kampionatit botëror? Po. E certifikuar, do më thëmë, për të të një? Bilardo e një që përdorë në kampionatin botëror... është e njëta Bilardo që përdorë atje? Po, është një salë shumë e bugur dhe shumë... Si që ka bo dhe myqërimin në Vlorë dhe Orgirti... Po s'pi sholën një fotot e salave? I kemi, po të futët... Gjenim që këtë fotot e salave të dy qunave. Ke profili imi Instagramit, ke highlights, i ka të gjitha. I ka të highlights i Instagramit, po mund të ta gjeshë sa të bësh. King 9 quhet sala me madhe që është, ndoshtë adhe në Shqipëri aktualisht, në Vlorë. Në Vlorë, e? Super sala bukës dhe myqërimi. Tani do t'a bëni një ndeshje ju dy? Po, me myqërimi. Jo, jo, ti me Fidelin, ti duhet një nëshë komitetin olimpikë, se... Hajde. Fidel, se e ke kapë sot me stekën që si...